Kampi zëvendës kryeministrit Bezhet Pacolli ka hedhur plotësisht poshtë akuzat e forta që një natë më herët ka bërë ndaj tij pronari i klinikës Rezonanca Ramadan Idrizaj. Nëpërmjet avokatit të tij në këtë lëndë, Fatbard Makolli, Pacolli ka sharuar lidhjen e gjatë dhe problemet me Idrizajn rreth Farmedit. Kompania, një prej vëllezërve të Pacollit, e kishte fituar në valën e 5 objektin e Farmedit pas ofertës 2.4 milion euro. Kjo pasi që ofertuesi më i shtrejt Idrizaj me 3.6 milion nuk i kishte pasur paratë që ta paguaj. Më pas, Idriza i ka kërkuar Pacollit që t'i japë atij në pronësi Farmedin, me që aty mund të ndërtojë një spital i mirë e modern. Në përmjet një marveshje konfidenciale, palët ishin pajtuar që pasi që Idriza i ta paguaj shumën prej 2.4 milion eurosh, ta marë objektin prej Pacollit për 1 euro. Por, si pas Pacollit, Idrizaj nuk e kishte bërë pagesën kur, si kurse nuk ishte përmbajtur një marveshje tjetër, si pas e cilës të dyja palët do të investonin nga 10 milion euro për ndërtimin e spitalit në këtë objekt. Nëse bartja patën shmëris, përka si privatizimi i Farmedit është bërë me 16 shtator 2005 dhe gjitha kontratat tjera janë pas kësaj date, që fararësye ka zëtë Bezhet Pacolli që tja bartja ti në mjetit, kur kjo e bën deponimin, pagesën, si pas urdhëreset e agjencioni Kosovar të Mirëbesimit. Vetëm në aspekt kronologjik i krasë provat dhe provat flasim vetë. Në vitin 2006, Idrizaj i ka kërkuar dhe i ka marrë borx nga Pacolli 250.000 euro, pasi që kishte blerë një shtëpi dhe ndihej në rrezik për jetën nëse nuk e paguante. Që nga ajo kohë, Idrizaj nuk ja ka kthyer kur borxhin Pacollit. Makolli pohon se gjyqi që po zhvillohet për këtë çështje është arsyeja e presionit publik që po bën Idrizaj. E gjitha kjo përfundon me një borx, pi 250.000 euro, i cili insiston që t'ia bart, vetëm në mënyrë që të dalë nga situata në cilën ka qenë. Ai borx, përka se ajo hua lidhët një kontrat e ri, kontrat mbi hua, në të cilën zoti Bezhet ja bërë 250.000 euro, me obligim këthimi. Ajo kontrat ekziston, bëhet transferi bankane për me gjyre logaris, dhe i njëti nuk i përgjigjet kër i vjen afati këthimit. Se rezultat i saj i njëti, zoti Bezhet Pacolli detyro që qështën ta hapë në procedur gjithësor në gjykatë themelore në Prishtinë dhe qështja është në procedurë. Zyra e Pacollit beson se mund të ngrejë edhe një tjetër rast kundër Idrizajt për ato që i quan mashtrime publike të tij. Pacolli ka në pronësi Farmedin, ku tashën një kohë qira paguan misioni evropian për sundim ligji EULEX.